nisim fillimisht të si keni festuar ju festat, si është festuar Krishtlindja në familjen tuaj? Festat më parë, kur jam kënë fëmi, kishëm babën e nanën, janë festua diqa ma bukur, për arsye herë se priftin ka pas me na qu meshen kur duhet, dhe më thonë, Krishti ka linë një snatë edhe atëherë kem shku me pa meshen, atëherë kena pa meshen, jena këthyje edhe kem majtë thatë atë ditë të nditën, dhe më thonë thatë me hangërve zhbukë e krypë, ushime pa unërë, s'kem pas peshkun në atë kohë, s'kem pas gjonat veç. A ke eliminuar bulmetin, mishrat? Bulmetin dhe pa, i kene largu gjitha. Atërna, kena shti një dëka, shti një nana darken, me pas për mjesnat, zijeme, me mish. Edhe jena këthyë, kur jena këthyë prej meshet, atër kena shtru sofrën, kena full rozaren, prap, atër kena hangër bukë. Por a kene një gzim se jem kene të në rëbë bashkë. Dhe me thonë, sët jena pëshpërdavën, vesh unë burë e grua jem vetën tu, e i festojnë vetën. Kjo ka ndryshuar në familjen tuaj, sa atëherë e festohej me më shumë njerëz, i themi, nuk ka qenë shumë emigracioni, njerëzit nuk lëvizin aq shpesh sa lëvizet tani më. Ju jeni një çift që jeni martuar prej 50 vitesh së bashku. Pa. Para se të kalojnë tek pjesa fëmijëve që i keni të gjithë në emigracion, si i njohur ju të dy? Ne jemi njoftur veç me thanën, ka i vajz filanin, filan fshat. Edhe kështu, jem mundu me shku me pa, po edhe me shptepër në kishë që i ke pa ti si tinzi. Ku e ke parë për të parë, zë Angelina? Për herë të parë, kam shkua mre në shpi. Me ashtu më dhe rasti, kam shku me gjithë motrën teme, edhe më ka dek motra. Sa kanë kishë atyre? E kem shkua, se atyre si shte kishë atyre, jem kanë kooperativë, janë kanë hi kishët. Edhe kem shkua, nga ka pje kafën e s'ka di gjanë, nga ka pru kafën mua e motërse. Atër nga e kuptoj i thije shkoj nga umshe. Kjo Gjelina. Kjo ishte, në themi, një ritual që bëjë zakonisht se e kam të dëgjuar këtë. Kur vinin për të kërkuar donë, se për parë vajzën, vajzët ishin dhe të turpshme. Për turpshme. Nuk ishte biseduar me heret me vajzët. Me vajzët, ja, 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 ku fe bisedimit. Turp një lësikleti, kur ti e kuptoje që dikush ka arë për kërkuar dorën, apo jo zërë Gjelina? Nuk ashtë, nuk a kene mujton që vajza me i dalë burrit, nërësim asërove burrit në të ku. Por, ka arë shkusi, ka nartë, kanë pa, ka arë shkusi, ka lypat, e në asë ka dvetë, asë prinja, asë, s'kanë vetë. Vajzën prinja. Se a dëna, se dëna, ka kene jita nërshë. Edhe, kanë lanë edhe funi... Ju të shmë keni 6 fëmi? 6 fëmi. Edhe kur ke arë të burri, edhe nuk e ke njoftë burrin. Ske ditë se kusha. Nuk e ke njoftë heqë. Vetëm, si me thonë, të pitë burrit, atëna motra burrit, si me thonë, ka nërhymet, diftuamet. Me të kalëzo se kusha burri, se s'ke di të heqë. Po si të shduk gjoni në fillim? Kjo atëherë ma duk t'i pashëm. I bëni shpesh të biseda, bisedoni me këtë të pjesën. Mojnë me njerë se ka i thjerë qa do mërzin dhe vrikoset, në thëmë pa ti tash onë më qëmë këshirë, tash tërë dhe në mundurën që më plakë. Po cilë sekreti një mardonjë të gjatë, 50 vjeqare, të shëndechme? Mirë. Se shojmë ta një qiftet, sikur nuk po shkojnë shumë me njëri tjetërin, shkojnë shumë divorce. Jo, këna shku mirë, na, i këna rritë minë, me bekime me të gjitha, s'kem ba kur fejë, nëj debat që me thonë për munda, gjo. Kërejt mirë, kjo ka rëndësi. Falemnerë Zotit, kena pasë edhe plejt që nga ka një mua në atë kohë, tash nuk i kanë edhe me vetin, e zehen me pak. Ka kanë një mua, dy parë prinja. Tani nuk të lerojë më shumë, duket. Ka që më shumë tolerancë atëhere, ka që më mirë kuptues. Po, më shumë, më shumë. Qa shnapin ashtë tolerancë, njërë i shoqit. Ti kapin penin, grehun e gret, ti në këpusin penin, duke në gjurë njërë i shoqit. Me fukarolekun që kena pas më shumë këna si. Se i kena pas të në rupt, afer. Edhe pak e shumë, sa kena pas e kem shijua me shumë këna si. Edhe tash, faleminderit Zotit se tani kemi mirë. Tani çfarë ka ndryshuar, sidomos për festa? Ju tha që keni fëmijët, i keni të gjithë në emigracion. Vjen edhe me raste festash?
Po vinë, në vinë, por ma fërt vinë në verën, dhe më thonë, kanë pushimet. Po, edhe për festa, në kanë ardhë djelët. Po, ditash për Shënkollin, kemë pas festën në Shënkollit. Për Krishtlinje presin djallin e vogël, si me thonë, nuk në kanë lonë, për festa nuk në kanë lonë veton, ka si prinshqit, edhe veton.